Një video në internet ka shkaktuar edhe një skandal tjetër në policinë serbe, një polici i tregohet në video duke heshtrajtuar dhe rrahur brutalisht një të ri të kombësisë rome. Në video shihet polici duke goditur personin tjetër në stacion policor, ndërsa i riu e lut atë që të ndaloj. Policia ka bërë të ditur se videoja duhet të jetë vjetër rreth një vit dhe se të gjitha masat janë duke u marrë për hetimin e kësaj ngjarjeje. Ministri i policisë Ivica Dačić ka thënë se është dhënë urdhër për të gjithë ata që kanë qenë të përfshirë në këtë proces të suspendohen nga puna. Komiteti Helsinkit për të drejtat e njeriut ka kërkuar që ministria të hetojë vërtetësinë e kësaj videoje pasi bëhet fjalë për një shembull klasik të torturës dhe duhet marrë masat e duhura. Kjo organizatë deklaron se sjellja e policisë nëpër komisariate ende është një nga pikat më të dobta të policisë. Ko pas kohë, mediat serbe paraqiten viktima që ankohen në sjelljet e policisë serbe, por kjo është një nga rastet e ralla të filmuara. Policia ka tentuar të reformohet duke dhënë pensione të hershme, por duket se ka trashëguar një pjesë të traditës. Idros Eferi, Top Channel, Beograd.